përket dashurisë romantike, unë jam shumë rezervuar. Ok, ajo letër ka ardhë në studio. Kështu që ke miratim të plot për ta lexuar publikisht. Shpirti im, shpesh rutina e ditës, për kujdesja për vajzën, zhvillimet e ndryshme që ndodhin, na bëjnë të humbasim dhe të mos vlerësojmë se sa me fat jemi për çfarë kemi arritur bashk deri më sot. Unë dua të të them që jam njeriu më i lumtur që në kratë e mia të kam ty. Kujtoj gjithmonë momentin e parë që të përqafova, një përqafim që ma bëri zemrën të ra fort. Kujtoj takimet tona të para dhe sa shumë qeshni me njëri tjetrin. Kujtoj zënka tona dhe atër mbetjet me njëri tjetrin, që nuk zjastin më shumë se një shikim në sy. Pra shpirti im, unë kujtoj çdo moment me ty, sepse çdo moment me ty ishte dhe është i veçantë. Shpesh më pyet se si të shikoj unë ty. Më lër të them që ti je një grua e fortë, një mami cool dhe një bashorte e mrekullueshme. Ti je personi që gjendesh kudo, pranë vajzës, duke u kujdesur për të, pranë familjarëve, duke u shqetësuar për çdo pjesëtar dhe problem të tyre, pranë punës, pranë meje, kur unë kam nevojë të flas me një person që më kupton. Shpesh dhe me vete, si Adel, fjalët nuk mbarojnë për ty, por vajza në makinë, por vajza nuk, në makinë nuk po më lë që të përfundoj. Unë do të jem gjithmonë pranë teje në çdo moment të jetës dhe karrierës tënde, sepse unë besoj shumë te ty dhe aftësitë tua. Të duam.